si u drejtohet koha jon pas daljes nga burgu, Zoti apo shoku fatos, të bëhemi shok aq më mirë, ndoshta shoku është apelativ më pak zyrtar dhe më shumë njerëzor. Ku keni lindur dhe kur? Në maternitetin e Tiranës në shtator të 52-shit, ju kanë treguar për ndonjë shenjë të veçantë të ditës së lindjes? Ka qenë ditë krete zakonshme, shenjat e çuditshme së disa parathënëse u shfaqen më vonë, në moshën 9 vjeçare nëna më solli dhe një herë në jetë, ndërsa kisha rënë në klapi pas një konvulsioni ethësh dhe gjyshe mendonte se flija. Nëna e përsakthyer nga shkolla ku jepte mësim, me intuitën që vetëm nëna e ka, më rrëmbeu nga vdekja e afër dhe me biçikletë më çoi përtej çdo shpejtësie të imagjinueshme në spital. Në shkollë ishit nxënës ambicioz apo vizioni im i hershëm ka qenë të shijoja jetën pa neglizhuar përgatitjet për gjithçka të ndeshja rrugës. Nga heri kam pranuar dhe përballur sfidat, por s'mund të them se i kam fituar të gjitha. Ambicioz? Sigurisht, në sensin ndërtues. Kur fillua të interesoheshit për socializmin? Atë kohë socializmi ishte ideja fener. Qielli i kaltër ku mund të luaje së paku deri në adoleshencë. Raporti me jetën e brezit tim s'ka qenë fort i ankthshëm, dhe rrjedhimisht pa shumë maja. Ka pasur nga ato që kanë dëshiruar maja derisa kanë dëgjuar ndonjë fërshëllim polici. Për shembull, mua dhe Fatos Lubonjës na ka qelluar të na parirashtojnë nga gjimnazi për një ngjarje krejt banale. Dikush edhe është ndeshur në moshë të hershme me kufizimet e regjimit e dikush jo, për kombinacion rrethanash. Pse studenti ekonomisë politike? Isha në plazh kur më thanë se më kishte dalë drejta e studimit për ekonomi politike. Kur pyeta që kërkonin bashkë ekonomia me politikën, më shpjeguan se kishte të bënte me Marksin. Atëherë kërkova një libër të tij dhe gjeta Kapitalin. Mandej me rrjedhën e kurbës profesionale kam konstatuar me qetësi racionale se ekonomist nuk mund të bëhesh pa një orë dhe Kapitalin. Në sensin e njohjes së historisë së doktrinave të mendimit ku mund të dallosh qartë kthesat apo spekulimet që janë bërë me idetë në kohë të ndryshme. Dhe pas periudhës studentore ende vazhdon t'ju tërheq socializmi? Idetë në çdo kohë përgjigjen rrethanave të caktuar dhe është absurditet i provuar nga historia të transportosh konkluzion a priori nga një epokë në tjetrën pasi imponon brezave që vinë sklaverinë e mendimit. Përfundimisht socializmi dhe sot është një ide, një doktrinë dhe do dëshiroja të veçoja si shtyllën e tij solidaritetin social, idenë e shanseve të barabarta ose më sakt mekanizmin e mbrojtjes së shtresave të marginalizuara të shoqërisë. Ju kujtohet kur bënit faje fëmije? T'ju ke thënë nëna, në burg do të shkosh ndonjë ditë. Më tremte ndonjëherë me xhaxhi Volicin që e pash se ishte dhe aq xhaxhi i keq kur përjetova burgun, pse edhe policët janë njerëz që sigurojnë me punën e tyre jetën e familjes. Megjithatë kam parë dhe xhaxhi Katilin, xhaxhi Gogolin. Dua të kujtoj se 6 muajt e fundit para burgosjes burgu më bën një realitet gati i parashikueshëm dhe nisa të stërvitesha për izolim nga bota duke qëndruar për orë të tëra i vetëm në errësirën e dhomës sime. 3 ditë para arrestimit hoqa veç nënën që vuante nga zemra dhe mund të pësonte shok për shkakun tim dhe i thash: "Mama, me mua mund të ndodh gjithçka, nuk dua të shqetësohesh." Ajo mu përgjigj duke derdhur 2 pika lot. "Unë të kam bekuar një herë kur i hyre kësaj rruge dhe do të të dua çfarë do të ndodh me ty. Mos ke merak për mua, do bëhem e fort." Nuk arriti ta çonte deri në fund premtimin, pasi mosha dhe dhimbja bënte veten. Thonë se jo gjithë të këqijet vinë për keq. "Çto mirë solli burgu për ju?" Me sa duket vetëm burgu me mungonte për ta konsideruar veten të plotë dhe të përgatitur për gjithçka. Kisha qenë pedagog, kisha punuar në institutë kërkimore dhe pranë majës së piramidës komuniste, që nuk ishte aq e frikshme edhe sikur të tentoje me guxim për të ofruar diçka. Kam punuar 3 vjet në një kooperativë bujqësore të Malësisë së Tiranës, në metalurgjikun e Elbasanit, sapo dola nga shkolla ku edhe krijova çerdhen time familjare. Pra më mungonte vetëm burgu për të shijuar në mënyrë dashamirëse eksperiencat e ndryshme që të dhuron jeta. Nuk them se tani duhet të bëj eksaktësisht të njëjtat gjëra, për të provuar sërish si i përballoj, por besoj është një cikël i realizuar që më jep mundësi ta shijoj pjesën tjetër të jetës me nota optimiste. Çi ndryshoi burgu karakterit tuaj? Nëse hyn tek ndryshimet e karakterit, janë bërë më reflektiv, më tolerant. Bazuar tek eksperienca personale dhe ajo e të tjerëve, mendoj se kur bën pak burg, deli i natosur dhe hakmarrës. Kur bën një burg afatmesëm, fiton aftësinë e kontrollit të emocioneve dhe racionalitetin, ndërsa ka shembuj të gjallë për ç'ndodh me njeriu pas një burgu të zgjatur.